Përfaqësues të pushtetit vendor dhe drejtorive rajonale u mblodhën paraditën e kësaj të martën në një takim urgjent në prefekturën e Fierit për të raportuar situatën e emergjencës për shkak të rreshjeve. Problematika kryesore për të cilën u angazhuan dhe janë të angazhuara të gjitha strukturat në qark janë kanalet kulluese dhe sistemi argjinaturave për të përballuar vërshimet e mundshme të 4 lumenjve, Shkumbinit në Lushnjë, Vjosës në Fier dhe Vlorë dhe Mallakastër, Semani në Roskovec dhe Gjanisa në qytetin e Fierit. Nga dishmërit plot, më çdo situatë që mund dali e papuritur nga të shpresojmë që nuk do kemi, por gjithsesi ne do të jemi nga dishmërit plot të përgatitur për çdo situatë në mënyrë që të minimizojmë sa do pak dëmët që më shkartoj një situatë papuritur. Për dhe informacionet që kemi ne përgjithësi i qarku të Fierit nuk është shumë problematik për sa i përket përmbytjeve, por që t'jemi përgatitur. Ne duke marrë shkas dhe nga takimi që zhvilluam dje me zonë kryeministrën dhe ministrën e linjës përkatëse për rritjen e gatishmërisë, si dhe për koordinim të veprimeve për të minimizuar sado pak dëmet që mund shkaktoj kjo situatë e rreshjeve. Unë do doja një informacion të shkurtër nga gjithë secili prej jush lidhur me masat e mara, si dhe një informacion lidhur me gjendjen e hidrovorëve dhe kanaleve parësor, problematikat që mund të jenë me lidhje me energjinë elektrike, si dhe sistemin e kanalizimeve në zonat urbane. Më herët inxhinieri i bordit të ujitjes dhe kullimit në Fier Evarist Kolixhi bëri të ditur se sistemi kullues është në gjendje optimale, e se të gjithë punonjësit e bordit kanë kaluar në gjendje gatishmërie. Rreshtit në qarkun e Fierit kanë qenë me intensitet të ulët gjatë natës duke u dhirë mëngjesit të martës, por era e fortë ka shkaktuar defekte në rrjetin e furnizimit të energjisë elektrike dhe për riparimin e të cilave po punohet nga punonjës të operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike. Aktualisht janë riparuar 13 fidera dhe po punohet për riparimin e 7 të tjerëve. Referuar të dhënave që na vijnë mbi kushtet atmosferike nga Instituti i Gjeoshkencave, në institucionin e prefektit qarku Fier gjatë ditës së sotme është organizuar dhe shirë një takim pune mes drejtuesit të strukturave vendore të sistemit të mbrojtjes civile, nga ku është marrë një informacion i përgjithshëm mbi situatën aktuale në terren. Referuar të dhënave nga Instituti i Gjeoshkencave, pritet që në orët në vazhdim në qarkun e Gjirokastës dhe në qarkun e Vlorës të ketë rreshje me intensitet të lartë shiu, të cilat mund të ndikojnë në prurjet e lumit Vjosa, por që referuar të dhënave aktuale që ne kemi nuk pritet që të ketë dalje nga shtrati i vet. Por gjithsesi në këtë lum janë të evidentuara disa zona me risk të lartë, të cilat mund të ketë cënime të sigurisë. Për këtë janë marrë gjitha masat nga strukturat vendore, janë bërë pastrimet kanaleve kulluese dhe kanaleve dytësore, është rritur gatishmëria e mjeteve nga drejtoria e bordit të kullimit, si dhe është në funksionalitet të plot dy hidrovorë që janë në pjesën fundore të zonës tonë. Zona problematike në rast të prurjeve të larta është zona në lumin Vjos, por që referuar të dhënave aktuale që ne kemi marrë nga hidrometrat që janë të instaluar në përgjatë lumit të Vjosa, nuk rezulton që të kemi problematika të prishme për daljen e lumit Vjosa nga shtrati. Por prefekti i qarkut të Fierit, Andoel Gjindi, ka kërkuar gatishmëri maksimale dhe reagim të shpejtë, si dhe të koordinuar në rast të përkeqësimit të situatës.